Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Në krye të herës, falenderoj Allahun subhanahu wa ta'ala për këtë mirësi të madhe të mundësisë për të qenë sot në mesin tuaj, në këtë xhami të madhe edhe të dritshme, që në emrin e imamit ton të madh, edhe dietarit të pashembullt të jurisprudencës islame, të akaidit e të islamit krejt, Imam Ebu Hanifes. Edhe pa tjetër që falenderova përzemërsisht edhe kryetarin tuaj të nderuar, zotni Sunaj Osmanin, me cilin kemi një njohje të kahershme, edhe shpresoj që të keni për herë mbarësi, bekime, suksese, edhe shpërblimet e meritume nga Zoti i Gjithësisë për këtë kalat të dijes, edhe të udhëzimit, e të rujtjes së trashëgimisë tonë, e të tabanit tonë kombëtar, që është xhamia, të dashur dhe të shtrenjtë. Ligjëratën e kësaj dite, unë duhet ta nis me fetvan e një dietari, të cilin e pyeti një tregtar. I tha, hoxhën, duhet të bëj një pyetje, edhe kërkoj një përgjigje nga zotnia jote. I tha, unë jam tregtar, edhe kam një magazin të madhe, ku kam grumbulluar mallra pa fund. Edhe i kam ruajtur sepse shpresoj që të ngrihen çmimet dhe unë t'i shes me një çmim të madh dhe të fitoj shumë e ma shumë. Mirë po, tek dera e asaj magazine të madhe, unë kam vendos 100 për me mbrojt nga hajdutët të ndryshëm. Edhe ndodh nga një herë që gjatë të lëvizjes, ai qeni më afrohet edhe mund të më prek. A e prishi unë abdesin kur më prek qeni me jargët e tij, apo me putrat e tij, apo më afrohet? A duhet të pastrohem? Si mendoni? A duhet të më pastru? Dëgjoni përgjigjen e hoxhës. Ai zotnia i tha, qeni e ka vajib të pastrohet nga nexhaseti jot. Qeni e ka vajib të marrë gusul nga prekja e jote, dhe jo kundërta. Ky ishte një person i cili kishte grumbulluar madhra për me i rujt dhe me i ushqit njerëzve në një moment krize. Dhe kjo është paradoksi i madh, që ndodh shpesh herë në realitetet tona islame. Njerëz të ndryshëm që e kanë islamin si një matricë, si një petk që mbulohen me të, sa herë që ka një interes. Ama në thelb, janë shumë larg islamit. Ku është dëmshuria, ku është drejtësia, ku është altruizmi, ku është bamirësia, ku është zemra e pastër, ku është ndershmëria e tregtarit. Por unë nuk do të flas për tregtin, unë jam dikun tjetër. Në Kur'anin familjar, Allahu subhanahu wa ta'ala në trajtohet me një ajet kuranor që është shumë i rëndësishëm në rrugëtimet e muslimanit për të qartësuar dilemën e identitetit të tij. Ne të gjithë po të pyesim njëri tjetrin se çfarë je, do të themi musliman. Me po sa musliman jemi ne? Sa musliman jemi ne? Dhe për me e çliru veten nga pikpyetje dhe dilema të shumta, nga një herë të panevojshme, mjafton me u kthy te Kur'ani familjar. Dhe me u kthy në gjurmët e pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe gjurmët e sahabëve për me pa kallepet e udhëzimit, të cilat duhet t'ia veshim vetes son. Nëse na rrin siç duhet, jemi musliman hak. Nëse diçka nuk shkon, ne kemi një problem me islamin tonë dhe jemi akoma në kohë për të korrigjuar. Dhe me thënë, fillimi edhe fundi i këtë kësaj ligjërate është shpresa, optimizmi. Se për herë ka shpresë, dhe ne jemi ymeti optimizmit. Se nuk të rrim duke u qa tanë kohën edhe për herë, edhe ne jemi kështu dhe ne jemi kështu. Jo, gabojmë, rrëshasim, edhe kemi kohë për të përmirësuar. A nuk ishte pejgamberi alayhi salatu wasalam 23 vite në mesin e sahabëve, edhe ata gabonin?
edhe ta gabonin, i korrigjonte pejgamberi alayhi salatu wasallam me urtësinë e tij, e përmirësonte gjendjen e tyre, derisa Allah azza wa jall për sinqeritetin e sjelljes së tyre në raport me pejgamberin alayhi salatu wasallam dhe me Islamin, dëshmoi se janë populli më i mirë për vendosmërinë e tyre, për gatishmërinë e tyre, për të qenë besnik të Allahut dhe të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Urdhon të thotë Bismillahirrahmanirrahim, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi. Ka prej besimtarëve rijalun sadaqu, burra të cilët janë besnik në marrëdhënien e tyre me Allahun azza wa jall, në beslidhjen e tyre me Allahun azza wa jall. Burra korrekt në marrëdhënie me Zotin e gjithësisë. Edhe në diskutim këtu është me e pyet veten që secili për nesh. A jemi ne si besimtar, si musliman, në një marrëdhënie korrekte me Zotin e gjithësisë? A e ndjejmë ne përgjegjësinë e marrëdhënies së përditshme dhe të vazhdueshme me Zotin tonë, gjithë secilin në pozitën ku Zoti e ka vendosur në jetën e përditshme? Apo Islami jonë është islam folklorik? Dhe me thanë, ne e dim se ditën e gjumat duhet të vim xhami për të falë namazin gjumat. Ne e dim se 5 vakte në ditë duhet më ardhë në i falë në xhami nëse kemi mundësi, nëse jo në shtëpi, në punë, ani. Mirë po, a ka diçka për te namazit, që është shtylla kryesore e fesë, në këtë islam të madh? Ka diçka që quhet beslidhje me Allahun azza wa jall. Dhe ne si shqiptar kemi një avantazh në mesin e shumë popujve të tjerë. Ne njihemi për besën. Ne jemi popull besnik. Ne jemi popull që e respektojmë besën. Ne kur japim besë e majmë atë dhe respektojmë qoftë edhe me frymen tonë. Këtë besë ja respektojmë njëri tjetrit. Tamam? Këtë besë ja kemi respektuar njerëzve. Këtë besë ja kemi respektuar për shekuj, me njeriun. Po me Zotin, a nuk duhet me menu paksa gjithë secili për nërse unë si shqiptar, si njeri i besës, jem i ftuar nga Zoti i gjithësisë me kenë në besë. Dhe për të qenë në besë me Allahun azza wa jall, ka një shpërblim dhe një vullë hyjnore që mund ta marr me plot dinjitet dhe krenari. Mund të konsiderohem nga Zoti i gjithësisë si burr, rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi. Burra që ishin të sinqertë dhe korrekt me beslidhjen e tyre me Allahun azza wa jall. Do ti mund thuash, po kjo mund të jetë për sahabët? Jo, sepse thot, fa minhum man qada nahbahu. Ka prej tyre që kanë kaluar nga kjo jetë, kanë shkuar me faqe të bardhë. Wa minhum man yantadhir. Dhe ka prej tyre që presin radhën e dëshmimit të vlerës së beslidhjes me Allahun azza wa jall në jetën e tyre të përditshme. Dhe wama badalu tabdila, ata asnjëherë nuk e ndruan rrugtimin e tyre si njerëz të besës me Allahun azza wa jall. Që do të thotë se kur muslimani është besnik me Zotin e tij, patjetër që është garanci e çdo të mire në realitetin e çdo shoqërie ku ai jeton dhe me të cilët bashkëton. E prerë. Ftesa kryesore dhe ftesa më e madhe për gjithë secilin prej nesh në këtë moment është me shikuar se si i kemi marrëdhëniet me Zotin ton. Si kemi marrëdhëniet me Kur'anin e Zotit ton. Si kemi marrëdhëniet me pejgamberin ton. Si kemi marrëdhëniet me shembullin e sahabëve të pejgamberit ton alayhi salatu wasalam. Dhe kjo është shumë e thjeshtë. Është shumë e thjeshtë, pashallahu. Mjafton me shku te imami i jot, me shku te hoxha i jot, por edhe pa shku. Me hap Kur'anin dhe me majt shënime. A lexojmë një Kur'anin me shënime? A lexojmë një Kur'anin me nënvizime? Ka njerëz në këtë kontinent ku ne jetojmë, por edhe për të ti, që janë shtyr nga urrejtja për Islamin, janë shtyr nga urrejtja kundër muslimanëve, me e lexu Kur'anin dhe me nxjerr gabime dhe me nxjerr çështje me të cilat do të ndërtonin kauza kundër Islamit dhe muslimanëve. Dhe çuditërisht
janë bërë musliman. Janë bërë musliman. Sepse drita e Kur'anit dhe madhështia e Kur'anit i ka shty dhe i ka tërheq drejt udhëzimit, drejt besimit në një Zot të vetëm. Për nëse njerëz që kanë ardhur me një zemër të ngurtë, edhe me një jetë të keq kundër Islamit dhe muslimanëve, e kanë lexuar Kur'anin për ta shah Kur'anin, për ta nënçmuar Kur'anin, për ta poshtnuar Kur'anin Islamin dhe muslimanët, dhe janë bërë musliman, po ne si musliman, si duhet me lexuar Kur'anin? Si mendoni? Nëse një jo musliman me urrejtje vjen dhe e lexon Kur'anin për ta përdorur kundër nesh dhe e merr e mira Kur'anit drejt Islamit, po unë edhe ju që e lexojmë çdo ditë me zemër të pastër dhe me zemër të dorëzuar para Allahut Azza wa Jall. Sa nal duhet me na ngrit ky Kur'an? Të dashur dhe të shtrejt. Ky ajet kuranor që sapo lexova, edhe që është në surën Al-Ahzab, sura e partive, është në fakt një nxitje e shenjtë nga Zoti i gjithësisë për të pa gjithë secili për nesh mënyrën e dëshmimit të Islamit në çdo fragment të jetës së tij. A jeti musliman në rrugë? A është i riu i jon musliman në marrëdhënie me prindin e tij? Në marrëdhënie me shokun e tij? Në marrëdhënie me halalin dhe haramin? A është vajza e jon që e lexon këtë ajet kuranor dhe që është mëku me dashninë e Allahut dhe për kushtimin ndaj tij, muslimane në punën e saj, në shkollën e saj, në marrëdhëniet e saj të përditshme me njerëzit? A jemi ne shoqëni islame e dëshmuar për vlerat e kësaj feje të mallnueshme? Apo po lejojmë që ta kthejmë Islamin në një petk folklorik që e veshim apo e përdorim sa herë që ka ndonjë ngjarje të shënuar? A jemi ne musliman në mendimet tona? A jemi ne musliman në komunikimet tona të përditshme me njëri tjetrin? A jemi ne musliman me nevojtarin? A jemi ne musliman me matë ditunin? A jemi ne musliman me atë që ka nevojë për ta marrë përdore drejt dritës së udhëzimit, pasi e kemi pa në devijim dhe shturje? Apo kemi një mani të madhe të çuditshme dhe shumë paradoksale, që kur e shohim tjetrin në gabim, me u përpjek me e shtyë dhe ma larg se sa caku i gabimit, me e hum kret. Ndërkohë që Islami e nxit muslimanin me i qëndru para dhe me i qëndru për krah të smurit, nevojtarit, edhe atij që është në gabim. Me e marrë përdore për ta naltësu në pozitën e të kenonit, e të arritunit në gradën e të dashtunit të Allahut. Për ndryshe, si ta interpretojmë fjala vije, fjalën e madhe të pejgamberit ton alayhi salatu wasalam me një prej sahabëve, një djalë i ri, i cili kishte një ves shumë të keq. Ai konsumonte alkoolin. Ai e dinte se është haram, por nepsi i tij e kishte arrit triumfin. Nga njëherë tërhiqej, nga njëherë binte dhe e kishin sjell tek pejgamberi alayhi salatu wasalam për ta qortuar disa herë. Në një prej rasteve, kur ai ndodhej përpara pejgamberit alayhi salatu wasalam dhe sahabët po e shihnin, në njëri prej tyre tha: "Zoti e ndërshkoft." Dhe me thanë, sa herë ka qortuar pejgamberi dhe ky prap kthehet tek alkooli dhe pija. Pejgamberi alayhi salatu wasalam buzëqeshi dhe tha: "Mos u bani ndihmëtar të shejtanit kundër vllas tuaj." Allah, atë pijetarin e konsideroj vëlla. Domethënë ky është vëlla juaj, edhe pse ka pi, edhe pse ka gabu, edhe pse kemi qortuar disa herë, ky prapë është i joni. Ky është pjesë e familjes. Edhe pasaj një fjalë të madhe, më e madhja e fjalëve në këtë kontekst. Tha, ai është një person që e don Allahun dhe të dërguarin e tij. Allah, edhe pietar, edhe e don Allahun dhe të dërguarin e tij. E don Allahun dhe të dërguarin e tij si garanci për të ndryshuar e keqja e tij dhe për të kthyer drejt asaj që është më e mira. A dimni të sillemi
Mi bazën e këtij parimi, me fëmijët tanë që gabojnë, me vajzat tona që gabojnë, me familjarë të ndryshëm që gabojnë, me njëri tjetrin kur gabojmë, a dimni me e përfshi, me mshirën tonë, me dëmshurinë tonë, me largpamësinë tonë, me urtësinë tonë, gabimtarin në mesin tonë, apo me ziqpresim me e pa tjetrin në gabim, dhe me adhan durt, dhe me e largu, dhe me etiketu si të çthurur dhe devijuar, ndërkohë që muslimani ka një tjetër funksion në jetë. Funksioni i muslimanit është me e përthith të keqen dhe me e shfrytzu të mirën sa do e vogël qoftë ajo për ta zhvilluar të mirën në jetë. Lexojmë për Hazreti Isain alayhis salam, i cili po ecë një ditë me disa prej sahabëve të tij, me havaritët e tij, edhe kalon pra një kafshë të ngordhur. Dhe keni parasysh një kafshë e ngordhur. Era e keqe, Allahu ju nderoft, era e keqe, pamja as pak e këndshme. Hazreti Isa alayhis salam i tha, çfarë shihni? Dikush sa erë e keqe, sa pamje e përshtirë, sa shfaqje e neveritshme kështu me radhë. Ai qeshi, edhe tha, shikoni sa të bardhë i ka dhamt. Shikoni sa të bardhë i ka dhamt. Bardhësia e dhambëve. A jemi të aftë ne si musliman, burra të Kur'anit, burra në besë Allahut, me e gjurmu bardhësinë e dhambëve edhe tek një ngordhësirë, edhe bane këtë njësi mase për çdo gjatë të dëmshme edhe të gabuar në jetën tonë, edhe në jetën e shoqënisë, e familjes, e kështu me radhë. Sa shumë kemi nevojë me u kthy tek shembulli i të parëve, e i sahabëve, e mi të gjitha tek shembulli i pejgamberit alayhi salatu wasalam, për ta shëruar të keqen në mesin tonë, e për të qëndruar burra në besë të Allahut azza wa jall, për ta zhvilluar të mirën, dhe për të dëshmuar shoqëria islame si shoqëni elitare, jo si një shoqëni e vullgu, jo si një shoqëni e rëndomtë, që nuk ka vlera dhe që është gjithmonë në fund të radhës, që nuk është elit. A mundet i riu i jonë musliman sot, në vendin tonë, në vendlindjen e tij, në Mërgat, ku do qoftë, me kenë prinjës, po ku? Në çdo fushë. Sa na gëzohet zemra kur shohim se një djalë i joni që ka kryer medresen, a një shqiptar i mirë prej vëllezërve e motrave, anë ma në trojeve tona etnike, ka arrit në një maje dhe tregohet me gisht për dijen e tij, për përkushtimin e tij, për moralin e tij, për dobin që i sjell njerëzimit nëpërmjet punës që kryen. A nuk na thot pejgamberi alayhi salatu wasalam se el khalqu kulluhum iyalullah. Krijesat të gjithë janë nevojtar për Allahun. Dhe ma i dashtuni i krijesave të Allahut për Allahun, cili është anfa'uhum li iyalihi. Ma i dobishmi i tyre për krijesat e tij. Të pyete veten, sa dobi i ki bati krijesave të Allahut gjatë jetës sane? Dhe kujdes, kur themi sa dobi i ki ba krijesave të Allahut gjatë jetës sane, krijesat e Allahut në kuptojmë njerëzit pa përjashtim, edhe jo njerëzit. Njerëzit pa përjashtim, musliman jo musliman, ti e ban të mirën nga piknisja dhe njeti i jotë se ti po i shërben një krijese prej krijesave të Allahut. Edhe ndoshta bahet sebeb, sjellja e jote e mirë, durimi i jote, mëshira e jote, dhe mshuria e jote, me tërheq edhe gabimtarin, edhe devijuarin drejt dashnisë së Allahut dhe udhëzimit të tij. Dhe shembujt janë pafund. Të dashtun dhe të shtrenjtë. Pejgamberi alayhi salatu wasalam urdhon edhe thotë, nuk është prej nesh ai që na mashtron. Ai që na mashtron, që do thotë se a ka në mesin e muslimanëve njerëz që kanë emra musliman dhe që mashtrojnë? Sipas këtij hadithi ka, e pejgamberi thotë që kujdes larg mashtrimit. Kur pejgamberi alayhi salatu wasalam thotë shenjat
E hipokritit janë 3, ose në një transmetim tjetër 4. Edhe përmend gënjeshtren, pra njeriu që kur flet gënjen, njeriu që kur jep besë, e thyen dhe e prish atë. Njeriu që kur i ngarkohet amaneti, nuk e kryen atë, nuk e mban atë. Çfarë është duke na thënë? Është duke na thënë, o djemtë e mi, o të dashurnit e mi, o bitë e mi, sa është baba joni i madh. Qëndroni në besë Allahut dhe mos e përlyeni besimin tuaj dhe islamin tuaj. Banu gjithë secili për ju si një diell rrezatues dhe mos lejoni që ret e zeza të pemohimit, të ignorancës, të prapambetjes, të primitivizmit, ta zënë bukurinë, dritën dhe rrezatimin e këtij dielli. Ashtu duke na thënë që larg mashtrimit, e larg hipokrizisë, e larg detajeve të hipokrizisë, e larg gjunaheve të panumërta, për të qëndruar në besën e Allahut dhe për të kenë gjithë secili për jush një islam që ecë dhe dëshmohet në jetën e përditshme. A nuk u pyet nana e jon Hazreti Aisha për diçka të çuditshme nga sjellja e pejgamberit alayhi salatu wasalam? Edhe ajo nanë e mirë tha, edhe ç'a nuk ishte e çuditshme në sjelljen e tij? Ai ishte një Kur'an. Kur'an që ecë në mesin e njerëzve. Një profesor i joni thoshte kështu, mos u mburrni asnjëherë se e keni Kur'anin me vete. Edhe e keni Kur'anin në zemër. E kam një Kur'an të vogël këtu në xhep. Ose e kam këtë Kur'an, një 10 kopje të tij në shtëpi. Mos u mburr me këtë. Para se me e thanë këtë fjalë, pyete veten tënde, a mund të bahesh ti një fletë e këtij Kur'ani? Një ajet i këtij Kur'ani, por që lexohet në sjelljen tënde të përditshme, edhe nga ju muslimani, edhe nga njeriu pa fe, edhe njeriu me fe, edhe nga kushdo. Sa që njeriu mund të pyes, siç shumë perëndimor janë ba musliman, duke pa sjelljen e muslimanëve dhe kanë pyet, "Ore ç'a jeni ju?" Ç'a jeni ju? Muslimani jemi. Që veproni këtë, që jeni të ndershëm, që jeni të moralshëm, që jeni të besës, që nuk mashtroni, që keni një komunikim normal dhe përtej normales me gratë tuaja, me fëmijët tuaj, që jeni njerëz të lexueshëm, që jeni njerëz të dijshëm, që jeni njerëz të pastër. Ore ç'a jeni ju? Ç'a jemi ne? Muslimani jemi. Fa shumë rëndësishme të dashurit e mi me u lexu një ajet i Kur'anit në sjelljen tonë. Dhe ka ma pesh se sa me dalë gjithë secili për nesh me Kur'anin më e kokës së tij duke thënë e kam lexuar krejt këtë Kur'an dhe e kam bë hatme. Ani, atë hatmen e ke ti me Zotin tënd. Ai e Zoti me e bë hatme Kur'anin në jetën tënde të përditshme, në sjellje, në vepra, duke u lexuar Kur'ani dhe ajetet e tij në tregtinë tënde, në biznesin tënd, kur merr borxh, kur e kthen borxhin, kur jep fjalën, kur e man fjalën, kur lidh një miqësi, kur martohesh, kur bahesh bab fëmish, kur vajza fejohet, martohet, bahet nan fëmish, këtu ai i Zoti dhe ai e zonja me e ba hat me Kur'anin. Ajo që e thash edhe mramin që kaloi, a jemi të aftë me e lexu Kur'anin me tajvid? Po, dhe mund të lexojmë me tajvid. Mirë po, a jemi të aftë me e praktiku Kur'anin me tajvid? Kjo është meseleja. Dhe kjo është sfida për të dëshmu burra në besë me Allahun Azza wa Jall. Meqense edhe koha po afrohet për të kryer edhe ritualin e kësaj dite të bekume, me lejoni të përfundoj me një tregim. Në kohët e para të Islamit, u zu rob një prej sahabëve, i quajtur Khubayb radiallahu anhu. E zun rob dhe e lidhën e kryqëzun në formë kryqëzimi. Dhe teksa do ta vrisnin, paria Mekkase i dhujtarët i ban një pyetje. I thanë, kujdes, a do të kishe ti dëshirë që në këto momente të ishe në shtëpinë tënde, me gruan tënde, me fëmijët tuaj, në rahatinë tënde, në qetësinë tënde, dhe në vendin tënd të ishte kush? Personi për cilin ti je sot këtu ku je. Muhamedi alayhi salatu wasalam. Shikoni, janë ditët e para të Islamit.
Kjo ngjarje ka ndodhur në ditë e para të thirrjes islame. Qa tha ai burri? Ai burri i madh. Tha pasha Allahun. Nuk do të kisha pranu kur se si me kenë rahat me gruan time, me fëmijët e mi, në rahatit dhe mirësitë dhe mrekullitë e kësaj bote. E pejgamberit alayhi salatu wasalam me i hyn qoftë një ferrë vogël në trupin e tij. E unë rahat edhe pejgamberit të ka hyrë një ferrë vogël, jo pasha Allahun, asesi. Mbyllet. Atë e vrasin edhe ajo është prej shahidëve të parë të Islamit. A mundemi me thanë unë edhe ju të dashurit e mi sot? Teksa shohim se shpesh herë ne hutohemi. Bim në gaflet të frikshëm. Edhe shkojmë shumë larg në gafletin tonë. A mundemi me u kujtu dhe me thanë, po kjo që unë po bëj është jo një ferrë e vogël. Kjo është një plagë e madhe në shpinë të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Sa herë që ne bëjmë diçka që nuk duhet, ta konsiderojmë si një thik në shpinë të pejgamberit alayhi salatu wasalam. Allah hasha. A imagjinon ti veten tënde duke e godit pejgamberin me thik? Jo, do thoni ore ç'a thot ky. Ore ç'a flet ky. E drejtë, se nuk mund ta bëjmë. Mirë po, kur veprojmë të kundërtën e asaj që porosit pejgamberi alayhi salatu wasalam, dhe veprojmë të kundërtën e asaj që porosit Allahu subhanahu wa taala, ne në fakt po thyejm dhe po prishim shetërinë e atij ajeti me të cilin e fillova ligjëratën e kësaj dite. Rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi. Burra korrekt në beslidhjen e tyre me Allahun azza wa jall. A jeni edhe unë bashkë me ju të gatshëm me qëndru në beslidhje të sinqert me Allahun azza wa jall, edhe mos me e prej në besë pejgamberin tonë dhe Zotin tonë? Kjo është sfida e jetës sonë. Allahu na dhash mbarësi dhe bekim për të jetuar me faqe të bardhë. Ju rujt ju, familjet tuaja, rinin tuaj, fëmijët tuaj, ata që vinë, dhe e baf shembullin tuaj, shembullin e më të mirëve që përmenden për herë për bojarinë e tyne, bamirësinë e tyne dhe dëshmimin e këtij islami të pastër edhe në këtë vend e kudo që jeni. Allahu ju dashur dhe bekatoft. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.